Aha. Te votova por ti mangule aman. Jam pa pun dhe pa shtëpi. Votat more në fronule aman. Nuk mendon ti për njeri aman. E, po ç'bëhet, o? Çfarë të bëjmë? O keq o fare. Ai tjetër ky pa shtëpi. Hop, ma çfarë të bësh? Të punonit ju pak për vendin aman. Do ta kishit bërë Shqipërin. Mirë ka. Mos të vidhnit qytet për para aman. Nuk do largonit ju rinin në emigrime, në emigrime. Ah, sa mirë që s'ishte këngë e dhimbshme kjo. Ah, Nuk është e dhimbshme hiç, e kapi kontekstin. Se qa këngë E shu. po vazhduam edhe ca kështu ne. E ka 2-3 vit s'kemë shqiptar në Shqipëri. Po gat gat gat. Gjithë të vite ju jeni tallur aman. Gënjeshtra çdo ditë dëgjojnë. Por tani ka ardhur koha aman që juve më mos ju durojmë, mos ju durojmë, mos ju votojmë. Do të kesh gishtin ma çakmak ti ore. Do të kesh gishtin ma çakmak. Ore, akoma s'ka mbaruar vuajtja? Prit ose ka. Ose ka rrit. Jepi, o, jepi, jepi. Ta uli çiko, pas keni ftohtë. Ju dhe lekët e keni mendjen aman. Vetëm të vidhni ju mendoni. Pushteti ju ju ka zënë sytë aman. Njerëzit ju po varfëroni, po varfëroni, Po varfëroni. E të tjerë, e të E tjerë. mua dhe të vem. Unë e marova i paku koshaleta. Po e vëmë, e vëmë të vëmë. Varfëroni. O, kush Ej, po mja, po mja. Vendja të Ah, mos maron. pas ka Ej, Se ka një orë që Ore, flasin. ore, kush ju vjen në koncerte me këto këngë jo, s'ka faj që përmbytet vendi valla. Na ka shalin e. Herën e fundit kishin erdhur 6 vet ta. Po valla që keni këto këngë. Ne na vinë nga Labria, nga Pravishta, nga Lunxheria, nga Çamëria, nga diaspora, nga Stavin. Të tërë këta me gomone, se është përmbytur vendi. Po Po çfarë? Mira, mira kushurit, vazhdojmë çik me emisionin, marrim veten ne. Po të kishim mbaruar ne njero. Sa të bëjmë ca prova, nëse lidhem me më pa. Lidhemi me vëllë. Ke besim të zgjidhës pra. La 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 la. E, shikojmë sa reklama. Po si, normal. Erdhi momenti. Çasti. Vallaj, unë të reklama po prisha. Po, lëre, mos. E po tash.